Nga qeveria e Kosovës, të gjitha komunat e vendit janë urdhëruar që të largoheni nga tregu të gjitha produktet që nuk i referohen Kosovës si shtet. Një iniciativë të tillë kanë filluar të ndërmarrin edhe komunat e rajonit të Anamoravës. Do të shohim çfarë po ndodh me komunën e Vitis. Këtu të ftuar kam të parin e drejtorisë së Inspeksionit në Vitis, zotrinë Skender Ahmeti. I nderuar drejtor, përshëndetje dhe mirëseardhët. Përshëndetje për ju dhe për gjithë stafin e Plus TV-s. Ju ka ardhur një urdhëresë që të largonin të gjitha produktet që nuk i referohen Kosovës si shtet. Çfarë ka bërë drejtoria juaj për të zbatuar këtë urdhëresë të lëshuar nga qeveria? Nuk na ka vetëm një urdhëresë, ka edhe urdhëresa tjera, por edhe kjo që po e thunë është një urdhëresë që ka lëshuar Ministria e Tregtisë dhe Industrisë, që të gjitha artikujt ushqimor në të cilat përmbajtja shkruan si Kosovë me të hy, domethënë apo UNMEK 1244 apo ndonjë emërtim tjetër, që të largohen nga qarkullimi. Dhe ne këtë e kemi marrë si urdhëresë obligative dhe e kemi obliguar inspektorët e tregut të cilët i posedojnë dën drejtorinë e inspektoratit në Vitin. Dhe natyrisht i kemi marrë prioritet këtë ditë që kanë bërë inspektimin për gjitha qendrat tregtare, në marketet më të vogla dhe është duke vazhduar në vazhdimsi, edhe pse këtë ditë e kemi përgatitur edhe një raport nga inspektorati i tregut që çish ka qenë gjendja në terren. Natyrisht ka pas ushqime të cilat nuk i referohen me emërtimin e Republikës së Kosovës, që është në kundërshtim me ligjin për mbrojtjen e konsumatorit. Dhe ne natyrisht me bizneset e kanë prit mirë inspektimin nga inspektorët tonë dhe natyrisht që na i kemi urdhëruar sipas urdhëresës së MTI-s që të largojnë nga shitja të produkte dhe ata e kanë bërë një gjë të tillë dhe ne kanë prit mirë të gjitha operatorët ekonomik në aspektin politik por në aspektin ekonomik nuk ka referuar sot mundi sa mirë për shkak se është një shem apo një mall apo disa produkte të cilat kanë hyrë në mënyrë të lehtëshme në doganat e Kosovës dhe tash është kjo urdhëresë e cila na obligon që të largojmë nga qarkullimi këto produkte që për operatorët ekonomik në aspektin ekonomik është ose në aspektin financiar është pak një defekt që mund të shkaktojë pasoja për humbjet e bizneseve të tyre. Po ju sa keni hasur mallra që importohen në Kosovë, por që nuk i referohen Kosovës si shtet? Po ka mallra shumë, janë disa distributorë. Sa keni has tash në çfarë kohë keni bërë inspektime me zbatim në kuadër të zbatimit të kësaj urdhërese? Po nuk mund të flasim tash për shembull me llojshmëri të mallra, për shembull se ka shumë mallra, ka edhe mallra të cilat janë edhe për pastrime, për dezinsektime, për larje, për gjithçka tjetër, por edhe ato ushqimore, si janë për shembull keksat apo diçka tjetër, por çka është më rëndësishme ato gjithë artikuj i kemi treguar operatorët që edhe ata kanë qenë dieni, po edhe ne ju kemi treguar që ti eliminojnë nga qarkullimi deri në një vendim të cilën do ta bëj MTI-ja, që se si do veprojmë. Ne kemi njoftuar me një punë të cilën operatorët ekonomik përveç kësaj ndalese kanë filluar të bëjnë edhe vendosjen e disa etiketave të cilat etiketa të shkruar me emërtimin e Republikës së Kosovës dhe ne kemi njoftuar Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë, ata për momentin nuk na kanë ndonjë sqarim plotësues se si të veprojmë dhe si të ndërmarrim masën në këtë rast dhe natyrisht jemi tash në procedura dhe në procese që do të shkojnë në ditë të vazhdim. Keni filluar sa mall keni azhësuar, keni larguar nga tregu? Po më në vetë për këtë apo brenda vindit? Brenda kësaj jave me vendimin që është marrë. Po në mallra A keni statistika? Jo, për momentin nuk mund të them me statistika për shkak se jemi në proces e jemi vazhdimsi të jek nga qarkullimi, të eliminu, dhe jemi të detyruar operatorët ekonomik që janë distributorë për shpërndarjen e tyre mallra në për marketet tona, që ti marrin ato produkte dhe ti etiketojnë apo çka të bëjnë, ose që thashë Ministrisë së Tregtisë çfarë i referon ata, dhe në mënyrë që të lancohen pastaj nëse ne me mbishkrimet të cilat janë mbishkrimet e Republikës së Kosovës e me asnjë mbishkrim tjetër që është jashtë rendit kushtetues të Kosovës. Do të thonë ende nuk e dini sa keni larguar dhe do ta zgjestohen ato apo çfarë do ndodhë? Nëse ato nuk i bindën urdhëresave të inspektorit të tregut, natyrisht do ta zgjestohen dhe do të ndeshkohen me kundërvajtje në procedurë gjyqësore do shkojnë. Si është pritur kjo nga pronarët e operatorëve dhe subjekteve afariste? Më herët se në aspektin ekonomik është prit ndoshta jo edhe mirë për shkak se është një humbje pak në një farë mënyrë ju ka ardhur pak si befasishme, por megjithatë në aspektin politik e kanë mirëprit të gjitha bizneset për shkak se të gjithë janë të interesuar që shteti i Kosovës të jetë më funksional, më i fortë dhe natyrisht janë që ta mbrojnë shtetin e Kosovës të gjithë operatorët. Jeni vetëm në zbatim e sipër të kësaj urdhërese, çfarë pengesa jeni duke hasur? Sa është e vështirë fakt të realizohet kjo që ky vendim i qeverisë? Është pak e vështirë për shkak se urdhëresa si e tillë që është lëshuar nga Ministria e Tregtisë dhe nga kryeinspektori i Ministrisë së Tregtisë dhe Industrisë është për shkak se ne mund të zbatojmë urdhëresën, por në anën tjetër nëse për shembull nuk e respektojnë operatorët ekonomik këtë urdhëresë që na po e urdhërojmë të bëhet,
është vështirë për shkak se ne duhet të ndjekim procedurën ndaj tyre. Nëse ata nuk i përfillin jo rekomandimet, po urdhëresat të cilat japin inspektorët komunal, na duhet ta iniciojmë procedurën nëpër gjykata. Prandaj për ta iniciuar nëpër gjykatë urdhëresën, duhet të jepet ndonjë afat. Për shkak se operatorët ekonomik duhet të jepet afat, se nëse na ndëshkojmë me rastin e momentit të marrjes urdhëresës, gjykata mund të na mos e përfill procedurën e kundërvajtjes. Po për atë ne që duhet të japim një afat, për shembull 10 ditë apo 15 ditë, që mos gjinin më këto artikuj ushqimor nëpër marketet apo qendra tregtare. Dhe nëse një gjë të tillë, edhe pas këtij skadimit të afatit, ne kemi më lehtë me çu procedurën në gjykatë. Në të kundërtën, ne nuk mund të shkojmë menjëherë me hapin e parë procedurë gjyqësore për shkak se është një organ tjetër, i cili kërkon nga ne që ai kemi përfil apo i kemi shtjetur të gjitha procesat apo procedurat juridike për me ngritë një proces kundërvajtës ndonjë operator ekonomik. Çfarë masa do të mirë ndaj atyre që nuk do ta respektojnë këtë? Natyrisht, në konform ligjeve në fuqi, në këtë rast ligjet për mbrojtjen e konsumatorit, për të gjitha ata të cilët nuk i respektojnë urdhëresat dhe rekomandimet të cilat i japin inspektorët ato, ne duhet ta ngrisim procedurën. Ka ndonjë qendër tregtare që operon në komunën tuaj që tashmë i ka larguar gjitha produktet, apo të gjitha janë ndoshta në procedurën e Ka që kanë ikë më njëherë, se e kanë mirëprit për shkak se shumë operatorë të mëdha ekonomik janë mbikëqyrë dhe Ministria e Tregtisë dhe Industrisë, kanë eliminuar që kanë larguar si stoqet këto modra, por mund të ketë në një market që ende nuk është inspektuar, është në një market më i vogël dhe mund ndodhë që mund të ketë ndonjë artikull i cili ende nuk i ka bë ndrimet që duhet me bë sipas ligjeve që i kemi. Drejtor, me zhvillimet e fundit politike është parë se ka pasur ndikim edhe tek çmimi i bukës, një produkt që më i konsumuar. Disha të di ju, nëse Ministria ka urdhëruar që të bëni inspektime edhe në prodhuesit e bukës që të respektojnë pra shitjen e bukës në bazë pra të shitet pra buka me peshën që është deklaruar. Çfarë keni bërë në këtë drejtim? Po, edhe këto pos urdhëresës që është për këtë artikull ushqimor, ne kemi edhe një urdhëresë që të respektohet edhe pas masës që ka marrë qeveria për taksën e 100% për produktet serbe që hinë nga Bosnia dhe Serbia në Kosovë. Ne natyrisht tash kemi vënë inspektimin e furrave të bukës që operojnë në komunën e Vitinis, dhe si të tillë të gjitha furtarët i kemi obliguar që pesha e bukës, përmbajtja e bukës, domethënë deklaracioni mbi përmbajtjen e bukës të jetë publik i vendosur në për të gjitha furrat e komunës së Vitinis, në mënyrë që të ketë qytetarit të ketë parasysh se çka po blen dhe çfarë mase ka buka që e blen. Këto ditë jemi ballafaqur me një regresion të peshës bukës për shkak se ka pas pesha më të vogël bukës që është në treg, dhe natyrisht kemi pas rritje. Po kemi pas, edhe tash kemi detyruar që buka tash për tash në tregjet e Vitinis sillet dikon me një peshë mesatare dikon rreth 400 gram, por ne kemi detyruar që pesha nëse 300 gram që të bukës po beqit publikisht me pas sikur orari i punës që ka subjekte afare që ta ketë përpara, duhet ta ketë edhe çmimin e bukës, peshën e bukës edhe përmbajtjen e bukës. Dhe nëse konsumatori kur i shek ta parametra dhe rekomandon që ta marr bukën për konsum, është e drejtë e tij. Në të kundërt nuk guxon të shitet buka për 500 gram, ai ka peshën e vet 300 gram. Prandaj këtë sene duhet të eliminojmë, edhe natyrisht ne kemi bërë inspektimin për gjitha furrat e komunës Vitinis dhe i kemi detyruar që të çesin këto thjesht deklaracione për bukën, edhe një herë për peshën, për çmimin edhe për përmbajtjen. Natyrisht nëse buka furra të mungesë të deklaracionit ka pas, nëse për shembull zotnia e çet bukën 300 gram, edhe ka qit publike nuk është kur fort shkelje mbi ligjin e përmbajtjes konsumatorit. Por nëse e çet bukën me çmim aty edhe me peshë 400 gram edhe shitet për 300, atëherë i lus të gjithë qytetarët e përmes studieve të juve që nëse ka raste të këtilla se buka del me deklaracion atje 400 gram e ka peshën 300 apo 350 gram, lirisht në ta lajmëron drejtorinë e inspektoratit, ne jemi të gatshëm edhe natyrisht do ta kundërshtojmë. Do ta sanksionojmë. Sigurisht kur flasim të sanksionit është paraparë që të ketë edhe gjoba për furtarët që nuk respektojnë pra këtë. Patjetër, ne do të jemi Sa është gjoba më e lartë për një? Gjobat mund të sillen prej 200 deri në 1000 euro, ata të cilët nuk e respektojnë për shembull çmimin ose nuk e respektojnë deklaracionin që e thash më herët, domthonë të gjitha ata parametrat duhet të kenë publik. Në të kundërtën ata do të sanksionohen. Dhe natyrisht se për çmimin ne nuk kemi interferenca me thonë se çmimi duhet të jetë 30 cent apo 20 cent apo 50 cent, se kjo është ekonomia e lirë e tregut. Por çmimi duhet të jetë publik, pesha duhet të jetë publike, deklaracioni për bukën duhet të jetë publik. Dhe në ato raste kur mashtrohet ose nuk janë dhënat në bazë deklaracionit, nuk janë edhe në peshë edhe në çmim, atëherë lirisht ankesat ne kemi hapur edhe një zyrë atje për mbrojtjen e konsumatorit për ankesa dhe parashtesa që kanë qytetarët, ne do të jemi shërbim të tyre në çdo rast dhe në çdo kohë. Ka pas ankesa tek përmbajtja e bukës për shembull me shumë aditiv. A ndërhyjnë edhe këto për të kontrolluar këtë prodhimin
edhe në këtë aspekt? Po, edhe këtu e kemi një kontroll pak më të përbashkët, kemi me inspektorët e Agjencisë Ushqimit dhe Veterinës, natyrisht me inspektorët fitosanitar tyre, po edhe inspektorët sanitar kanë kontroll dhe ne përveç shumë kushte të tjera që kërkojnë te furat, kanë rekomanduar edhe inspektorët tonë bashkëpunim me të agjencionit që bile edhe disa pako që përdoret prej kartone apo prej letre, të eliminohen nga qarkullimi për shkak se mund bartën aty insekte apo diçka tjetër, që kanë rekomanduar që me pas pajisje tjera ose plastike ose diçka tjetër. Janë ankesat e furtarëve për shkak se s'po na kthejnë shportat apo diçka tjetër që po na kushtojnë, por megjithatë rregullat janë rregulla dhe duhet respektuar. Drejtor, flasë pak edhe për produktet që shiten me afat skaduar. Jemi në përfundim të vitit, sa produkte me afat skaduar, po që nuk ka qenë përshtatshëm për konsum, janë asgjësuar nga ana e Drejtorisë së Inspeksionit? Mendoj se televizioni ju ka informata se Drejtoria e Inspeksionit ka bërë asgjësime të mollrave ushqimore, ka pasur edhe për media, edhe pse nuk jam i thore asaj që çdo gjë ta bëj publike për shkak se puna e inspektoratit është punë kontinuele dhe nuk varet vetëm prej raste në raste, por kem punë kontinuitet dhe natyrisht her pas here mund të paraqitet edhe ndonjë raste e cila duhet më marr pak më me shpejtësi. Raste të tilla kemi pas për shembull nuk i ka 2 apo 3 javë, kur për shembull edhe rrogonet e rendit, kur një distributor me mollra, me afat e pa afat, ka punë në qytetin e Vitinës dhe natyrisht një operator ekonomik i Vitinës ka lajmëruar policinë dhe policia na ka thirrë neve dhe ne me ne ju kemi përgjigjur ftesës policisë dhe natyrisht të gjithë ata artikuj që janë në zonë në ato mjet janë asgjësuar. Edhe ato me afat edhe ato pa afat. Për shkak se ai biznes që ka pruar ai importues nuk ka pas flet dërgesën e modit, nuk ka pas fatura tatimore, me të cilat e ka argumentuar se një ushqim i tillë është me i sigurt. Prandaj në këto raste ne kemi vepruar dhe natyrisht kemi bën asgjësimin e tyre në kompaninë e Koigjene, kemi asgjësuar artikuj ushqimor dhe natyrisht kemi ngritur kallëzim apo më procesin kundërvajtës në gjykatën komunale të. Çfarë produkte ka pasur që më shumë që nuk janë përshtatur për konsum? Ka pas zakonisht artikuj ushqimor për fëmijë. Artikuj ushqimor për fëmijë ka pas dhe besoj jo që do të keni nxehtësime, keni edhe fotografimet që kemi bërë ato anulimet të ushqimeve nga qarkullimi. Edhe zakonisht që për fëmijë, po të njëjtën gjë kemi edhe disa artikuj tjerë, por ndoshta ju keni pyetje në vazhdim që mos jam marr përgjigjen. Kisha di edhe sa është sasia e këtij asaj gjatë tër vitit sa keni asgjësuar. Nëse na tër vitin, nëse aludojnë ata, na dikon rreth 4000 kg kemi asgjësuar si inspektoriat, që kemi zonë modha të cilat kanë qenë në kushte të mira edhe me afatet skaduara dhe kemi bërë asgjësime të tyre. Ndërsa janë mbi 20 ton që kemi asgjësuar në bashkëpunim me operatorin ekonomik, për shkak se atyre ju ka afruar afati për shitje dhe natyrisht e ka lajmëruar edhe inspektorët e tanë, edhe inspektorët e agjencionit, në bashkëveprime kemi bërë eliminimin atyre ushqimeve, të cilat kanë qenë natyrisht të rrezikshëm për konsum, e që nuk e kam thonë më herët, po e them se në studion e juve. Drejtor, këta që thot me bashkëpunim me subjektet e keni realizuar, është kjo forme e re bashkëpunimi që ju të bashkëpunoni me këto subjekte për të asgjësuar produktet? Për shkak të kontrollat të vazhdueshme që kemi si inspektoriat, natyrisht na tash me inspeksionin me operatorët ekonomik kemi pak një kombinim pak më të mirë të punëve për shkak se janë operatorë të mëdhaj dhe natyrisht mosat ndëshkuese janë shumë të larta, sidomos me ligjin për ushqimin janë gjoba shumë të larta, prandaj ata i dinë këto rregulla se janë operator. Pa ka pas ndonjë subjekt që ju e keni ndëshkuar, e keni aplikuar këtë masë sanksionuese që është edhe e lartë, siç e thoni? Kemi raste kur kemi thosur, nëse bën t'ju them edhe një gjë, që nga momenti i marrjes së drejtorinë e inspektoratit, po tregoj shumë sinqerisht, asnjë nga digasterët e inspektoratit të komunës Vitis nuk kanë pas lëndë në gjykata apo në prokurori. Në momentin që e kemi 5 vite inspektoratin, përjashtimisht mund të thonë ambienti dhe komunikacioni kanë pas lëndë në procedurë. Të tjerë sektor nuk e kanë pas. Prandaj na që nga marrja e detyrës si inspektorët e ndërtimit kanë me 10 lënda për gjykata. Inspektorët e uzurpimit dhe të ndërtimit shumë kallëzime kanë për prokurori. Ne jemi shumë për procedura gjyqësore dhe prokurorale për shkak kallëzimeve dhe iniciimit procedura kundërvajtëse që kemi çuar atje. Fatkeqësisht që ka shumë, po ne duhet të veprojmë sa do kemi vepruar edhe pse kemi një rreth shumë ngushtë, një mentalitet tjetër nga realiteti që jemi. Dhe kështu që por megjithatë të gjithë dikasterët e drejtorisë inspektoratit tash janë në hap me procedurat që i çojnë nëpër gjykata. Për këtë që po them sot, mundeni me pyet edhe jo prokurorinë, mundeni me pyet gjykatën për kundërvajtjen e vitit, se vërtet drejtoria e inspektoratit bën shumë lëndë kasi me shumë vite më parë dhe si kanë puna me ta. Bile departamenti i kundërvajtjes në gjykatën komunale është shumë mirë efektiv dhe po na i shërton në prioritet edhe po i sanksionon të gjitha ato sipas ligjit të ndërtimit dhe ne me një farë tash jemi pak në një pozicion pak më të mirë. Pavarësisht kësaj që thoni që keni vendosur rregull, drejtor, ka pasur edhe disa ankesa nga ana organizatave që merren mbrojtjen e konsumatorit se nuk ka inspektim të tregut në nivelin e duhur në Kosovë. Përfshirë edhe sigurisht edhe komunat e Ana Moravës.
Unë nuk mund të Jo, domethënë të kënaqur me punën që keni bërë sa i përket kësaj inspektime dhe të mbrojtjes së konsumatorit nga produktet që nuk janë të përshtatshme për konsum. Në këtë rast nuk mund të them se mund jam i kënaqur me punën e inspektorëve për shkak se janë disa kushte teknike apo logjistike për të cilat drejtoria e inspektoratit ka nevojë të jetë pak më e përgatitur në aspektin edhe teknik, për shkak edhe në aspektin logjistik, po them për shkak të duhet të kemi pak më tepër vetura, po për shkak të mungesës veturave, drejtoria e inspektoratit kanjëherë do ta ndal një kontroll diku tjetër për më shkuar në një rast pak më urgjent. Prandaj duhet i japim prioritet inspektimeve të cilat varen nga dita në ditë e cila mund të jetë më e rëndësishme se tjetra. Po sigur, po megjithatë mund të ketë ankesa, po në rastet kur në inspektorat, po qoftë në policinë nëse bën ankesë një qytetar, për çdo gjë ne jemi të gatshëm të përgjigjemi edhe do të përgjigjemi. Edhe jo në oraret punës, por edhe jashtë orarit edhe në vikende. Drejtor, ka pasur një aksion edhe për agjësimin e lodrave që janë konsideruar si kancerogjene. Ju kemi parë që edhe në viti janë eliminuar, janë agjësuar shumë lodra të tilla që janë hasur në treg. Po, kemi pas kësi raste, edhe këtë urdhërese kemi pas, bilet për fat kemi pas edhe në këtë rast Ministria e Tregtisë dhe Industrisë ka thënë edhe fotot e atyre artikujve të cilët kanë përmbajtje kancerogjene, dhe ato foto domethënë me i keni larguar gjitha lodrat të tilla nga tregu. Në 2-3 vende kemi gjetë kësi artikuj ushqimor, sidomos lodra për fëmijë, të cilët kanë dyshohet për përmbajtje kancerogjene. Këtë e ka vërtetuar Ministria e Tregtisë dhe Industrisë dhe i ka bërë fotot me ngjyrë, domethënë i ka thënë të gjitha artikujt me post, jo në mënyrë me elektronike, po me post fizike, dhe natyrisht në ato foto i kemi marrë dhe komunalin inspektorët të tregut, dhe ata artikuj të cilat ata kanë dëshuar se janë me përmbajtje kancerogjene, ne kemi inspektuar në komunën e Vitinës, dhe ato raste ku janë gjetë i kemi marrë dhe i kemi agjësuar. Ndërsa ka pas raste kur janë dëshkuar tregtarët apo operatorët për mos zbatim të... Po, kemi raste që kemi inspektuar, në rast tjetër kemi pas para si ka 7-8 ditësh, kur një biznesmen e ka marrë veturën nga dashur mënon bën me bën pagesë dhe ka parkuar veturën në stacion policor dhe natyrisht atë policia ka ndalë e kanë inspektuar dhe në moment ka pas artikuj ushqimor dhe s'ka pas prap kur fare dokumentacioni me veti. Por për shkak të respektit që kemi pas ndaj atij biznesi që ka vjen nga Prishtina, i kemi kërkuar dokumentacionin nevojshëm për atë artikuj. Për njërin artikuj ne ka pru fakturën, e ka dëshmuar që është mirë, e kemi dhënë, tjetrën ja kemi agjësuar dhe natyrisht kemi ngritur procedurë me rekomandacion që ka. Drejtor, dua të pyes edhe për se përket çmimeve që janë për markete, që nuk përputhen me raftet. Çfarë keni bërë për të mbrojtur konsumatorin në këtë aspekt? Po ne zakonisht do thash puna e inspeksionit është punë e vazhdueshme në terren dhe natyrisht kemi shpesh inspektime edhe në aspektin asaj që ta inspektojmë artikullin ushqimor që është në raft dhe çfarë çmimi ka në raft dhe në çfarë çmimi ka në orë. Për mos përputhje të tilla. Për mos përputhje të tilla natyrisht është një mashtrim për konsumatorin dhe ligji për mbrojtjen e konsumatorit e definon qartë këtë punë dhe në asnjë rast nuk po na vjen komunën e Vitinës që ta dëshmojë se duhet ta dëshmojë neve nëse ka mallin të cilën e ka bën me një fotografi tash aparatet janë mundësi teknologjike janë që ta bëjë fotografimin e artikullit ushqimor me çmimin që e ka pranë dhe natyrisht në ark kur bër ka ta merr kuponin fiskal dhe nëse një gjë e tillë konfirmohet dhe bazohet se e tillë ne natyrisht të shkojmë në biznesin. Sa po bëni kontrolla të tilla? Janë vetëm 2 inspektorë tha në fillim që po mirën me tregun. Arrin të mbulojnë të gjitha ato kërkesat që inspektorët e tregut janë të mjaftueshëm të inspektor, por natyrisht her pas here bashkangjitet edhe inspektori sanitar dhe inspektori veterinar, por shkak se njëri nga inspektorët e kontrollon ushqimet me origjinë animale, domethënë ose shtazore, mishrat, produktet e tij, dhe inspektori sanitar kushtet higjienike dhe kushtet tjera të cilat kërkojnë, natyrisht edhe inspektorët e tregut me kërkuar dallueshmërinë me çmimin në këtë rast edhe deklaracionet e mallrave, kushtet e rujtjes. Këto janë elemente që inspeksioni kur del edhe si ekipe përbashkë shumicën e raste. Po thash, edhe inspektorati ballafaqohet ka pak me çështjet logjistike të cilat nuk janë të mjaftueshme për momentin, për me qenë edhe më efektiv, por efikasiteti i drejtorisë inspeksionit nuk varet vetëm nga inspektorët. Varet shumë edhe nga gjykata se si procedon lëndët, varet shumë edhe nga policia sa kemi bashkëpunimin me ta, por varet edhe nga niveli qendror i cili jep direktivat dhe duhet të bashkëpunojë direkt me neve, jo vetëm përmes letrave, por edhe përmes takimeve të përbashkëta, se kur e merr një urdhëresë ose kur e merr një vendim, duhet të konsultohen drejtorët e drejtorive komunale në mënyrë që bashkëveprimi dhe bashkëpunimi të jetë shumë në nivel dhe natyrisht terreni të jetë më i mbuluar. Drejtor, ju keni thënë më herët se komuna e Vitisë nuk është prekur nga skandali i mishit të prishur që është sjellë në Kosovë për vitet të fundit. Jo, është hasur mish i tillë i prishur në përqendrat këtu në për subjektet afërisë këtu në Viti. Në momentin që ka qenë skandali me mishin nga Belgjika, atje ne kemi shtuar edhe herë kontrollat për kontrollin e mishit në terrenin e Vitisë. Kemi pas bashkëpunim edhe agjencioni ka ardhur për shkak se ka kthyer terren, po agjencioni pak më shumë është marrë me nivelin qendror. Në momentin kur është importuar një faune për shembull mish
të dëshimt, ata kanë marrë veprimet e tyre që janë konform tyre, dhe edhe natyrisht edhe me neve, na kemi një bashkëpunim shumë të mirë me inspektorët e agjencionit, që të tre elemejt, domethënë që nga sanitaria, fitosanitaria dhe veterinaria, dhe kemi bashkëpunim shkëlqyeshëm mes tyre dhe çdo herë në terrenin e vitis jemi herë bashkë, herë me ta, herë pa ta. Dhe nuk keni hasur me të prishur apo që nuk është... Nuk i kam të kushtet për konsum. Drejtor, ne jemi në fund të kësaj interviste, nëse keni ndonjë mesazh për ata që po na ndjekin. Për gjithë ata të cilët na ndjekin, ne Drejtoria e Inspeksionit me gjithë 10 inspektorë që i kanë në cilën dushlami e cila është bën ndonjë kundër veprimi negativ nga dokush, qoftë në ambient, qoftë në komunikacion, qoftë në ushqim, qoftë ndërtim, ne jemi të gatshëm të bashkëpunojmë dhe bashkëveprojmë, në numrin e kam edhe publik, numrin e telefonit, edhe bashkëpunimin e kam me organe tjera shumë të mirë, ne veprojmë edhe jashtë orarit punës, edhe pse nuk kompenzohemi për atë punë, por ne jemi shërbim qytetarëve që sado pak të kemi mundësi të vendosme rend dhe rregull në këto mundësi që i kemi. A janë të vetëdijshëm qytetarët në farë forme për të raportuar apo të paraqitur tek ju, tek zyrët tuaja rastet që hasin si për shembull pa rregullsi në treg apo në dikastere tjera? Për fat mirë tash qytetarët kanë filluar më vëdisu përmes teknologjisë informative, po më na quajnë edhe fatet ku kemi keq bërje apo keq veprime nga qytetarë, për shembull hudhet në Drejtorinave apo ndonjë dukuri tjetër që është negative, kanë ose edhe ushqimet të cilat mund të jenë tash të gjithë të prishura, për shembull ka afat, por është i prishur artikull ose është hapur artikull, domethënë që janë shumë parametra që ndikojnë në dëmtimin e ushqimit. Sigurisht që merrni më reagoni në atë moment. Natyrisht për secilën lami që kemi ankesa qytetarëve, absolut nuk kërkoj me shkrem çajt, ma bani kërkesë me shkrem për me dalë në terren. Nuk i përdori fort formalitetet e procedurave administrative që e vanojnë procesin. Ne edhe përmes telefonit, edhe përmes thirrjes tjetër, çfarë duhet mënyrë që tash, unë dikasterin që është elementi i keqbërjes e autorizoj dhe del në terren me njëherë. Po ka raste ku qytetarët nganjëherë nuk janë të shumë kënaqur me inspektimet që po bëhen për të mbrojtur sigurishtën e tyre, sidomos ku bëhet fjalë tek produktet. Unë mendoj se ata unë nuk mund të them që mund të jenë të kënaqur 100% për shkak se nuk kena mundësi edhe të jemi 100%. Po unë jam i gatshëm që shërbej, përderisa jam detyrën e drejtorit të inspektoratit, munduam të jem 100% pranë qytetarëve. Dhe çdo dukuri negative me këtë çfarë them, më duhet me sanksionu për shkak se unë jam në mbikëqyrje të organeve tjera të shtetit, dhe nëse unë nuk veproj të zbatoj ligjet që janë në fuqi, natyrisht mund për tjetra procedurë. Prandaj për të qenë për nivel detyres për me vazhdu, mund duhet me i përfil gjitha kërkesat e qytetare. Por kemi edhe kërkesa në ashtat që nuk është e arsyeshme qytetarit. Unë nëse nuk e ka kërkesën e arsyeshme nuk e pranoj. Prandaj e refuzoj. Por nëse ka kërkesën e drejtë, unë më merr në shërtim. Nuk do të thotë pse çdo qytetar që e bën kërkesën automatikisht ja përgjigjen pozitive. Ajo nuk vlen, këtë unë jo. Nëse ka përgjigjen që ka arsyeën e plotë të defektit në terren, pavarësisht kërkesave, procedurave, unë ato e shtjelloj edhe e marr shërtim e sipër dhe vazhdoj në zgjidhjen e problemit. Drejtor, faleminderit shumë për kohën tuaj. Faleminderit shumë. Të nderuar miq, kështu kemi arritur në fund të kësaj interviste. Folëm për zhvillimet e fundit në tregun e kosovarëve dhe mos me fokus të veçantë këtu në komunën e Vitis. Kishim të ftuar drejtorin e Inspeksionit Skender Ahmetin. Ne vazhdojmë tutje emisionin.